Ka erbasere tensione, ka përplasje. Kërkon në linjë kam edhe kolegët në Nertila Dosti, cilë kam rritur që prej mëngjesit të sotëm, kam ndjekur nga afër çdo zhvillim, kam biseduar mjaft me faktorë të ndryshëm, si me përfaqësues nga politika, biznesi, por edhe me qytetarë të thjeshtë, të cilët për hir të së vërtetës kemi parë mjaft të tensionuar. Shohim pra, vijojnë skenat e ndryshme që shfaqen në ekranin e Ora News, ka vazhdimisht përplasje midis forcave të sigurisë, por edhe qytetarëve të thjeshtë, të cilët kërkojnë fuqizimin e kësaj takse, të cilën e konsiderojnë si mjaft lartë për xhepat e tyre, duke parë edhe të ardhurat. Sigurisht e pam edhe nga pamjet, ka patur fillimisht një rezistencë nga ana e forcave të sigurisë, por më pas objekti që ishte ngritur me synimin për të mbledhur tarifat është sulmuar nga ana e protestuesve, të cilët e shohin si mënyrën e vetme për të shmangur pagesën e tarifës shumë debatuar, që në fakt ka prodhuar një debat mjaft madh sim politikën shqiptare, por ka patur gjithashtu edhe reagime nga ana e Kosovës. Kujtojmë deklaratat e ministrit të infrastrukturës Pal Lekaj, Nertila, ka përfaqësues pushtetit lokal në këtë zonë dhe ndjen ata përgjegjësi për daljen e situatës nga kontrolli? Ne pak më herët dëgjoi patë mundësinë që të dëgjonim disa prej këshilltarëve të bashkisë, kryetarin e këshillit bashkiak dhe përfaqësues të tjerë, që ata kishin dalë garant për një protestë paqësore dhe që u shprehën që janë bashkuar si të majtë si të djathtë kundër kësaj takse. Ndërkohë këtu vijon akoma sulmi i banorëve të Kukësit ndaj gjithë objektit. Janë të vendosur për të vendosur deri në fund për të shkatruar të gjithë objektet, ashtu si kurse po i përcjell edhe operatori Ermalino Kaplanet. Duhet teksuar në fakt reagimi policisë shtetit në këtë moment që duket sikur është të rrequr edhe nuk... Ka thirrje nga banorët e kësaj zone, Kuksi thonë, duke konsideruar shkatrimin e tyre si një fitore. Janë të ndarë protestuesit, një pjesë në hyrje, një pjesë në dalje të korteleve. Platformës? Absolutisht. Po i përcjell operatori Ermalino Kaplanet që të gjitha dëmet, kudo në shesh mund të shohësh xhamat, hekurat, gure të shumt. Dëmet janë të konsiderueshme, Gjoj, edhe pse është një investimi që ka vetëm pak javë, e shohim. Ka pak javë që është bërë si investime dhe tashmë është shkatruar. Shok persona që po ndërhyjnë, janë banorë që ndërgjegjësohen, apo janë gure, apo edhe me hekur. Jo, në fakt nuk janë duke u qetësuar, vijon i njëjti intensitet për plasje, ja, dhe në momenti që policia ndërhyjnë në Gjoj, ndodhë kjo që po shikojmë.